ndërkohë që korporata elektroenergjetike kërkon me forcë rritjen e çmimit të energjisë, qytetarët vuajnë abuzimet e saj. Me 10 familje në rrugën Margarita Tutulani janë shastisur kur kanë parë që muaji mars ka sjellë fatura të kripura me vlerë rreth 25.000 lekë për çdo banesë. 217.000 e thamë për këtë këtu. Dhe çfarë ka, çfarë pajisje ka? Urdhra s'ka asnjë. Carraqe, shpiake që nuk përdoren fare. Nuk ndizet fare, ka 3 muaj drita zhdjegur. Nuk e kemi ndezë urdhra, ja ta shikosh. Ja. Nuk ndizet fare. Se si shpuna nuk e di. Se kush e ha këto lek, nëse marri vesh. Na mbefëm ja pa buk, paguajmë energji. Ba, për dita, për dita, për dita, s'kemi që të bej. Herdi, vati buri u ankua tek policia e keshit, herdën e pan, brenda në shpi, të thanë të bejnë 35-20.000 qameti të gjagjoj, thanë. Ime, ka ardhë 191.850 lek. Kurse djali tim, që është një katë më lartë, i ka ardhë 254.700 ca, të shkojqyra. Ta shi këto, gjithmonë kanë ardhë keqë. Po këtë muaj kanë ardhur shumë keq, pa i para, se si nga që janë nisur, neve, nuk e dim, ne banor, sigur në shtëpi të kesh, që të themun të fabrik, edhe fabrike nuk kanë gjokaj shumë. Mua më ka ardhur dyqani 225.000 lek, kur këtu janë vend në punë, si që shikoni dhe vetë, dy frigorifera, këta janë takim së takim, dhe regullisht kam paguar 50, 70, këta radhja këputën 225, edhe të shpia, njëkosisht dhe të shpia, më ka ardhur 175.000 lek. Vet media ka të vështirë të marrë një reagim nga përfaqësuesit e kesh për këtë çështje, ndërsa qytetarët e thjeshtë as që bëhet fjalë për të marrë një përgjigje të denjë. Në vati e burrës atë anku atje, i thanë ata, iko ju në hajdutur, pa kush është hajdutur nësi? Ata hanë parat, ne quemi hajdutur. Kesh zbaton dy standarde të ndryshme për qytetarët dhe institucionet shtetërore. Banorët e revoltuar theksojnë se dritat u janë prerë nga elektricistët e zonës për 70 lek të papaguara, ndërsa institucionet shtetërore kanë harruar ku paguhen faturat e energjisë, pasi prej vitesh nuk shlyejnë borxhet.